Liçeni i Batllavës është një akumulacion që është në mbrojtje nga Ministria e Infrastrukturës. Mbrojtje? Mjetisit, po, e me kanalizim dhe rrugë të? Por nuk u zhej me konfirmu që s'ka dhe se dhe kësaj dite rrje dhe ndoshta aty këtë të ura zeza. Ankesa që halo kanalizimi derdhet në Liçenin e Batllavës. Tash, po të pyes sepse kjo nuk është vetëm përgjegjësia juaj, po e afekton gjysmën e Kosovës, se gjysma e Kosovës furnizohet me ujë Batllavës. Liçeni i Batllavës është një akumulacion që është në mbrojtje nga Ministria e Infrastrukturës. Mbrojtje? Mjetisit, po, e me kanalizim dhe rrugë të? Unë e di që në vitin 2017, nëse nuk gabaj, pushteti kaluar, ka filluar një impiant me ndërtue, nuk e di a ka financuar ministria, a ka financuar dikush prej OIC-ve. A e konfirmon që sot halo derdhën kanalizimin të? Ka mundësi edhe sot model, për arsye se ka problema e impiant, për arsye se projekte asnjëherë nuk është kryer si duhet, ka qenë projekt që ka mbikëqyrë ministria e mjedisit, jo komuna, dhe unë e besoj që edhe sot e kësaj dite ka të lashe në atë pjesë. Kemi intervenuar sa e sa herë, për me mujtë mi sanu që ato defekte dhe probleme të cilat kemi gjetë, por nuk guxoj me konfirmu që s'ka dhe se të kësaj dite rrje dhe ndoshta aty këtu të ura zeza. Unë mendoj që për këtë çështje, tashmë na të gjithë e dim që komuna nuk ka në i përgjithësi për arsye se edhe ujë i pijes, edhe probleme të ushqimit. Mirë, si vendosi apo ngritni në qendër? Shiqo, e kemi ngritur si qendër, e kemi ngritur si qendër edhe në qendër edhe kemi diskutuar, edhe nuk është që janë të informuar me këtë problem. Mirë po mbetet me marrë një iniciativë. Nuk është u bë një projekt për arsye se edhe çaj që u bosh me gjys. Okay. Dhe nuk di forma çfarë ndodh.